nuk ka errësirë më të madhe se ignoranca. Disa thënie nga Shakespeare-i. Duaj të gjithë, besoj u disave dhe mos i bëj keq askujt. Një budalla i duket vetja i mençur, ndërsa një njeriu të mençur i duket vetja budalla. Nuk janë yjet që e mbajnë fatin tonë në dorë, jemi vetë ne. Nuk ka gjëra të këqija apo të mira, mendimet tona i bëjnë ato të tilla. Është një prind i mençur ai që i njeh plotësisht fëmijën e vet. Dëgjoj të gjithë, foli vetëm disave. Më mirë 3 orë përpara se sa 1 minutë me vonesë. Nuk ka errësirë më të madhe se ignoranca. Paqja jonë duhet të qëndroj as stoike sa malet e forta. Të jesh atë mos jesh, kjo është çështja. Ania bosh është ajo që bën zhurmën më të madhe. Kur dhimbja vjen, ajo nuk vjen si një ushtari vetëm, por si një batalion i tërë. Vetëm ata që nuk duan janë ata që nuk e shprehin dashurinë e tyre. E shkuara ekziston thjesht si një prolog. Disa rriten në mëkat, ndërsa disa të tjerë me besim bien.